Përshëndetje dashur shikues, Mizevinë në Agora News do të flasim mbi situatën politike në vend dhe atë se çfarë po ndodh me protestë nga njëra anë dhe qëndrimin e kryeministrit Edi Rama nga ana tjetër dhe se si do të shkojë Shqipëria në këtë drejtim. Për të folur për këtë çështje ne kemi të ftuar Koronel Hario Limajn. Zoti Limaj, përshëndetje. Përshëndetje. Zoti Limaj, si e keni parë protestën e cila ka hyrë në ditën e 16 të saj ku kërkohet dorëheqja e Edi Ramës? Po. Këto zhvillime që ndodhin sot, 3 vitet e fundit unë kam botuar në shtypin shqiptar dhe botova librin e 9 që keni përballë, ku trajtohet në kapitullin e 2 Shqipëria pa siguri dhe mbrojtje kombëtare. Siguria dhe mbrojtja kombëtare nuk është vetëm tanke dhe avionët, po është siguria e gjithanshme e jetës njerëzore të një shteti demokratik dhe ligjor. Përfundimisht, zhvillimet e ditëve të fundit vërtetuan se Edi Rama ka kryer veprimtari të tradhtisë kombëtare, sepse ka shkel nenin 1, 2 dhe 3 të kushtetutës ku përcaktohet sovraniteti dhe tërësia territoriale e vendit. Në vazhdimsinë e veprimtarisë së tij gjithë vitet e fundit, ai fali Stazanin, Zvërnesin dhe shumë hapësira të tjera ajrore, toksore dhe detare. Fakti ai që deklaroi botërisht se Stazani nuk më është më pasuria jonë, por është pasuria e Kushnerit, e Zvërnesit, dhe fakti që ai nuk tërhiqet nga këto marrëveshje anti-shqiptare, dhe fakti që u vërtetua që tokat e blera janë të vjedhura nga pronarët, tregon që kryeskenaristi i kësaj shkatërrimi të sovranitetit kombëtar është vetë Edi Rama. Kjo e bën shkak që Edi Rama me gjithë protestë të madhe kombëtare brenda hapësirave të Shqipërisë dhe në gjithë botën ku janë shqiptarët, ai në vend të jepet dorëheqjen, ofendon protestuesit, i dhunon psikologjikisht dhe mbron tradhtinë e tij kombëtare. Pra, nëse ne do të kishim shtet demokratik dhe ligjor, ai s'mund t'i bënte dot çfarë që ka kryer, sepse sovraniteti dhe tërësia territoriale përbën tradhti kombëtare dhe menjëherë arrestohesh. Unë kam kërkuar botërisht me shkrim dhe me gojë Spakut të kërkoj urgjentisht të heqjen e imunitetit dhe arrestimin e Edi Ramës bashkë me Ballukun dhe të tjerë, me fakte dhe argumenta. Deklaratat zyrtare që ka bërë Ivanka, që ka bërë Kushneri dhe mafia e botës janë mesdheme, vërtetojnë komplet të skenar të faljes hapësira të Shqipërisë. Se falje, sepse në marrëveshje nuk ka hira dhe as shitje, po dhënie atyre me investim. Investimi i tokë është tjetër punë, por që populli shqiptar nuk fiton as hira, as parashikje. Tradhtia më e madhe kombëtare. Nuk ka bërë gjë fare pararësit e tija me zogu e tradhti kombëtare. Kjo atë detyron të mos jap dorëheqjen, me ata që ka bashkëpunuar, i thonë mos u largo, se largimi i tyre do anullojë të gjitha këto marrëveshje dhe dorëzohet dhe përfundimtare. Ai kërkon një nedështat dytë, atë që bëri Berisha, nga firma piramidale që u vodhë 1.8 miliard popullit dhe u vranë 3.800 veta. Pra, kërkon një krizë të rëndë gjatë dersë shqiptare. Po të kishte çdo njeri normal jep me njëherë dorëheqje dhe largohet. Pra, është zhytur aq rëndë sa ku dhe më. Si mund të rish kryeministri kur gjemon bota dhe Shqipëria, kur thot largohu. Prandaj edhe protestën kërkojnë ta manipulojnë, ta alin dhe ta shpërbojnë, të vazhdojnë mbretërinë dhe të shmangin dritë mbrituara. Prandaj shumë intelektual dhe kuadër të cilë ka dhënë prova, po punojnë për krijimin e Komitetit Shpëtimtar të Shqipërisë. Në të Komitetit Shpëtimtar të Shqipërisë janë bitë dhe bie të Shqipërisë, brenda Shqipërisë dhe jashtë Shqipërisë.
duke lëvizur gjithë mekanizmat demokratike për rrëzimin e tij dhe shpëtimin e dheut. Kush janë këta persona që po përpiqen të krijojnë Komitetin e Shpëtimit të Shqipërisë? Janë shumica kuadrët me vlera jashtëpartive që kanë institucione të ligjëruara të shoqërisë civile. Janë botues, analistë, komentatorë. Zoti Limaj, kur thoni që po mundohen ta përçajnë protestën, kush po mundohet ta përçajë? Vetë Edi Rama apo ka elemente të tjerë edhe nga radhët e opozitës? Për gjoja drejtimin e kësaj proteste është krijuar një bord i fsheft anonim, pa i votuar e pa zgjedhur askush për 30 vetash. Ku brenda janë në mënyrë të fshehtë PS-ja, PD-ja, Shiku dhe strukturat të tjera. Dhe nuk është krijuar një strukturë e transparente, me vlera kombëtare dhe me vizione. Dhe shikoni shumë mirë që nuk janë gjithë dot të zgjedhjeve dhe drejtuesin e këtij bordi. Pra çdo gjë është e qartë. Është një organizim i fshehtë për ta lodhur dhe avash për ta shpërbërë këtë popull i cili kërkon lirinë, kërkon adheun, kërkon çlimin e saj. Nga kjo bandë kriminale e cila për interesat e tyre personale pushtuan Shqipërinë dhe shkatruan vendin. A mendoni se edhe në radhët e Partisë Socialiste ka përplasje midis eksponentëve, teksa një prej deputetëve, rasti i Mariana Koçekut, e cila është larguar nga grupi parlamentar i Partisë Socialiste, ndërkohë nuk pranon që të dorëzojë mandatin që e ka fituar po nga listat e përcaktuara nga kjo forcë politike në qarkun e Shkodrës. Në këtë rast, apo vjen fundi Edi Ramës edhe nga brenda? Andi Burshati, kur filloi kjo krizë, në një debat televiziv me Edi Ramën i tha: Partia Socialiste duhet të mbyllet si organizatë kriminale nga gjykata kushtetuese, nga gjykata. Pra, përpara se të fillon me kjo dramë, kjo lëvizje kaq e madhe, ai ja shpjegoi shumë mirë që struktura drejtuese e Partisë Socialiste është kthyer një organizatë e krimit politik dhe ekonomik. Sepse aktualisht shumica e qeveritarëve të saj, kryetarët e bashkive janë në burgje dhe të tjerët janë ndjekje penale, të cilët Edi Rama duke përdorur sasinë deputete me listë që ka bërë, shmangu kry hajdutën Balluku, e shmankë dhe e mbron se është pjesë e kësaj drame shqiptare. Pra, po t'ishte Partia Socialiste parti me gjithë mend e lirë demokratike, po t'ishin deputet pa lista të mbyllura që ka zgjedhur ai, po të zgjedhur siç ka gjithë bota nga vetë populli, Edi Rama do ikur me kohë, sepse Edi Rama e spastroi partinë nga elita intelektuale dhe adhetase partie, dhe pasaj bëri listat e mbyllura dhe vuri vasalët e tij që i komandon, si tha Spiropali që po votove kundër Ballukut për ta shkuar burg, do të ashtu Partia Socialiste. Kjo vajzë re, bravo e qoftë, janë lëvizjet mjaftueshme, por t'i thrasin mendjes. Ktu kemi adheun Shqipërinë, nuk kemi partinë. T'i thrasin mendjes edhe ata, nëse nuk rrezojnë Edi Ramës, do quhen pjesë e kësaj tradhtie kombëtare, do jetë turpi tyre dhe do përgjigjen para ligjit ata që bën pjesë e këtij krimi. Si mendoni, çfarë po kërkon të justifikojë Edi Rama, apo ku kërkon të kapet teksa ka shpikur dhe agent në radhët e protestuesve? Ku njëherë ka thënë që ka agent grek, njëherë serb, njëherë iranian, dhe tani sfundmi ka dhe element që vijnë nga Kosova, tha, dhe Maqedonia e Veriut. Jo, i dashur, siç e dini, unë kam qenë oficer i zbulimit strategjik 9 vjet jashtë shtetit. Në luftën e ftohtë 1979, 1908 janë botuar. Dhe veprimtarinë tonë të inteligjencës ushtarake, ne parandaluam çdo lloj befasie ushtarake dhe politike për rrëzimin e pushtetit dhe pushtimin e Shqipërisë ushtarakisht. Pra, u jam një nga ekspertët më të njohur dhe nga inteligjenca ushtarake, jam i vetmi që vazhdova në diplomacinë ushtarake, atashehu pa ushtarak i Shqipërisë në Turqi, ku me këmbguljen time ngrita shtetin turk në këmbë dhe në kratë të asu Shqirit u bërë thirrje e madhe, kush prek Shqipërinë, prek Turqinë, kundër Greqisë dhe të tjera. To dokra Edi Rama të majve të tjera. Ne nuk na ka faje
askush. Ne ka fal veprimtaria armiqësore e Edi Ramës që ka fut vendin qorsokak. Shtetet e tjera punojnë të gjitha për interesat e tyre. Edhe si Shqipëria nuk punoi me Edi Ramën dhe Sali Berishën për interesat e tyre dhe e quajnë në dëgjendje. Po pijen 97-2, sepse Edi Rama nuk largon rrugë paqësore dhe kërkon të ketë përplasje të mëdha gjakderdhje. A mendoni se Edi Rama, duke dhënë zvërnecin dhe Sazanin dhëndrit të Donald Trump, Jared Kushner dhe vajzës e tij Ivanka Trump, kërkon që të shpëtojë herë e mirë nga ato shqetësime apo halle personale që ka në raport me Shtetet e Bashkuara të Amerikës, po të përmendim këtu dosjen e Charles McGonigal? Po, unë edhe në emisionet e tjera televizive kam shpjeguar që politika dhe diplomacia ushtarake është jashtë interesave kombëtare, sepse Edi Rama është zhytur shumë thellë dhe nuk punon për mbrojtjen e interesave të atdheut. Fakti që Edi Rama vepron hapur kundër qëndrimeve të Bashkimit Evropian dhe gjithë drejtuesve të Bashkimit Evropian dhe Turqisë, kur gjithë kjo botë nuk e pranoi bordin e paqes privat të Trumpit, jo të Shtetit Amerikan, dhe shkoi me vrap në Amerikë, ashtu si shkoi me vrap dhe bëri skandalin në Izrael, ku Netanyahu është për ndjekje penale ndërkombëtare për arrestim dhe është në gjyqin më të rëndë për krimin ekonomik ka bërë, ndërsa Trumpi ka problemet e madhore të vetes tia, tregon që ai është jashtë orbitave paqësore dhe bashkohet me ata njerëz të cilë ka sjell pasojë të mëdha paqes dhe sigurisë botërore. Presidenti i Turqisë mblodhi urgjent kuvendin dhe deklaroi: Izraeli nga hapësirat e tij mori Kiprun e Veriut, bashkëpunoi me Greqinë dhe hyri në Shqipëri, në Sazanin dhe Bregdën e Shqipërisë, e cila përbën kërcënim të madh shumë për sigurinë rajonale dhe për vetë botën shqiptare. Pra problemi shqiptar tani është në hapësirat shumë të mëdha për ato vende që kanë interesa të caktuara për bashkëpunimin me Shqipërinë dhe paqen në rajon. Shqipëria po shpërbëhet. Veprimet që ka antikushtetuese, anti-shqiptare, për dhënien falas deri tjetër, nëse nuk merr qira ose nuk e ke shit me para, po e ka dhënë thjesht vetëm të investojë, është falje dhe tradhti kombëtare dashur. Pra, me Sazanin dhe Zvërnesin, populli shqiptar nuk merr asnjë lek qira, nuk merr asnjë lek për shitje. Shitje dhe beri ka marrë mafia dhe populli shqiptar ngelet me gishtë gojë dhe Izraeli do bëhet pasuri e izraelitëve dhe qëllimi i Sazanit është të bëhet Epsteini i dytë botëror. Pa ka një fakt për këtë gjë? Ku e bazoni një gjë të tillë? Si s'ka, unë flas vetëm me dokumenta dhe me deklaratat që ka bërë vetë Kushneri e shoqja dhe gjithë bashkëpunëtorët që kanë punuar me Ramën për realizimin e misionit, i cili fatkeqësisht kryeministri i Shqipërisë, si ush mafios me helikoptera zbret mes dhe në anije turistike luksoze bën takime me këtë mafje, ku hothi ideja para një vit e gjysmë dhe sot është bërë realitet i fshehur nga populli shqiptar. Dhe tani që shpërthyen populli e pa thikën në zemër dhe u ngrit rinia shqiptare dhe tundet Amerika, Hollanda pardje, Italia, Gjermania, Greqia dhe sheshi i Shqipërisë. Dhe ky njeri a ka gjak shqiptare ku shqiptarët janë ngritur këmbë dhe thonë largohu, ne po e përsëris, kërkojmë me këmbëngulje, spakut ja kemi shumë me dokumenta, kërkesën urgjente, dhe jo vetëm ato që ka bërë tani, se ato që ka bërë nga dokumentat tona. Ka arrestoi 3 veta dhe bllokoi 200 milion euro. Jo, të kërkoj urgjentisht heqjen e imunitetit dhe fillimin e ndjekjes penale. Edi Ramës, zonjën atje të arrestohet menjëherë dhe të gjithë ata që janë në valle të arrestohen, ndërsa gjykatës kushtetuese e kemë kërkuar me shkrim urgjentisht të anullojë të gjitha marrëveshjet e Edi Ramës që ka bërë në territorin e Shqipërisë me të huaj që nuk janë kushtetuta. Ashtu si gjykata kushtetuese rrëzoi marrëveshjen tradhtare të 250.000 kilometrave të ujrave që u bë me Greqinë,
dhe që tani Edi Rama në rektheu prapë këtë çështje, gjykata kushtetuese ka mbyllur dhe ai na bie ministri për jashtë Shqipërisë sot, atë që ka qenë kryer negociator i kësaj tradhtie dhe na erdhi ministri mbrojtës nga Greqia, që ka edhe hartën e Greqisë brenda dhe këto ujëra ku ne kemi rrëzuar me gjykatë kushtetuese. Tradhtia është shumë e thellë, me dhimbje të madhe. Sot në një koment thoshja çfarë po bëjnë ushtarakët në lirim. Nuk kanë nivele kulturore, shkencore, demokratike. Zoti Limaj, si mendoni, a shkon për te një investimi ekonomik rasti Zvërnecit, por më konkretisht ai i Sazanit, ku Edi Rama ka thonë se Sazani nuk është në shitje në një takim të fundit që pati me socialistët në 35 vjetorin e Partisë Socialiste? Qetë. Që të dalësh, që të thuash përfundimet dhe konkluzionet duhet të ndjekësh komplet. Gjitha intervistat ka dhënë Rama, ti kesh regjistruar që kanë regjistruar unë, ashtu siç kanë të regjistruar në anglisht Ivankës, Kushnerit, të dy arabëve edhe të tjerëve. Dhe kur ti kesh para se pasqyr, ti radhitësh edhe Shqip të cilët e kemë dorëzuar SPAK, janë mashtrime në gënjeshtra, sepse ai ka deklaruar që Sazani nuk është më pronë e Kushteri. Tani, pse ky zotëri marrëveshje që ka akoma të nuk e publikon dhe nxjerr komplet kush është marrëveshja, nen për nen, e ka marrë ai. Do i paguaj populli shqiptar, po ish nuk ka marrë. Nëse ka marrë me qira, sa lek do paguaj për qira? Pra, ky thot na merre ishulli ti, pasi fitim populli shqiptar, investimi tjetër punë djalo, investimi tokë. Për tokën që ke marrë, çfarë do paguash? Ka ligje bota. Edhe Shqipëria, çfarë do paguaj ky njeri që ka marrur këtë tokë, o me qira, o në përdorim, ose ka blerë. Kupton, pra, kush i ha këto broshkulla këto të Rama? Pra, ishull zotëria ka falur, dhe me këtë ishull do bëhen investime jo për mua për ty e popull shqiptar se s'ky do të bën, por për oligarkët dhe mafjet botërore, të bëhet e psteni dytë, degjerimi botëror në ishull tonë strategjik. Prandaj me të drejtë, edhe Turqia tha, është ishulli i mbrojtjes së Mesdheut, është ishulli i Otrantos që ka të bëjë me sigurinë e Mesdheut, të Ballkanit, veçanërisht Shqipërisë. Shikoni historinë, kush e ka përdorur historikisht ishullin e Sazanit, dhe kush ka luftuar gjithkohën ta ketë këtë ishull tepër madhor me vlera strategjike. Dhe Edi Rama nuk mund të them bili Shqipërisë tani, e jep pasë përgjegjësi fshehurazi një mafje. Mua nuk më duhet as Trumpi dhe as kush tjetër, mua më duhet atë dheu im, atë dheu babait, mua më duhet populli im, mua më duhet sovraniteti im, më duan fëmijët e mirë dhe gjithë fëmijët e Shqipërisë. Prandaj u ka pat mundësi të isha milioner dhe si në këmbë, se s'kan pranuar asnjë lloj korrupsioni dhe krim të organizuar. Nësa krimin organizuar Edi Rama gritin në sistem, ku 95% e pasurisë kombëtare e kanë vetëm 3.5% e popullsisë shqiptare. A kuptoni? Ai bëri genocidin ekonomik për largimin e 2.1 milion shqiptarëve dhe tani po na bie nga Afrika dhe nga Azia shëmbëtor, dhe do të vijë Izraeli të shfrytëzojë dhe të marrë tokën e Shqipërisë. Pra që strategji e shpërbërjes dhe shkatërimit të Shqipërisë. Nuk është një gabim, o strategji e filluar që nga vitet 92, shkallë, dhe mbriti tani në sovranitetin e territorit të Shqipërisë. Shumë e thellë tradhtia, nuk janë llafe, janë fakte, do di. Populli shqiptar, ky popull i shkërqyer me të vend begat, fat keq për këta që paguan, duhet të vazhdojnë luftën me vdekje, jo vetë për rrezimin e tyre, para arrestimit dhe burgimin e tyre të përjetshëm dhe sekuestrimin e gjithë pasurive të kësaj bande kriminale që
ka vjerë të popull dhe kalojnë kajtë varfër. Janë 780.000 pensionistë, nga cilët 500 kanë 200.000 bëjnë luftën bukë, nësa ata deputetet që komandon ai, u e ka bërë 4.800.000 të ardhët mujore. Pra ka krijuar një oligarki politike, oligarki mediatike, oligarki financiare që kanë pushtuar Shqipërinë, llumi që po shkatëron vendin. Zoti Limaj, duke mbetur te ishulli i Sazanit, duhet të sjell një përmbledhje mbi këtë ishull nga arkivat amerikane, që besoj ju duhet ta dini, ku theksohet se ishulli i Sazanit është një shkëmb i thikë me një sipërfaqe prej 2 milje e gjysmë katror. Ai është për graniti. Të ka dhënë Ivanka. Zonja Ivanka. Ta lexoj deri në fund, domethënë. Ka mundsi pak i kam të tryet. Unë ka gjitha të filmuara, të regjistruara, të gjitha komentet dhe çfarë është folur për Shqipërinë, Sazani shka nga bota dhe me ato në vlerë shqiptare. Di shumë mirë kush e ka pas ishte Sazanit, ç'kan bërë para Osmanëve, si e kanë përdorur gjithçka. Dhe Ivanka na paskar në ishull dhe ka shëtit dhe këllë zbathur me 2.7 kilometra. Ivanka ka rap turizëm, se s'ka ku t'i shkojnë lekët dhe lekët për Kushteri nuk ka asnjë lek investim. 1.4 miliard euro i kanë 2 të Arabi Saudite. Dhe fatmirësisht 2 kongresmen amerikanë në Kongresin e Amerikës diskutuan problemin e Sazanit tonë strategjik dhe akuzuan Kushterin dhe shoqen e tij dhe Britën, sa thanë Kushteri është për vetë e tij për ndjekje penale për korrupsion në Amerikë. Pra dhe në Kongresin Amerikan duhet ishin gjëman. Mos mendo se nuk ka bi dhe bia Shqipëria që nuk flën gjumë natën, që shikojnë të gjitha burimet informative, i grumbullojnë në Shqip, bën informacione dhe ja dërgojnë shtëpisë bardhë Amerikë, ja dërgojnë Kongresin Amerikan, ja dërgojnë NATO-s, ja dërgojnë shtetet alate. Nuk jemi qorra neve të na marrë në përkëmbë një Edi Rama që nuk ka shkollë, një ignorant që piktor dështuar, kur ne jemi profesora, shkencëtar, general madhor. Zoti Limaj, a është ishulli i Sazanit një çelës gjeopolitik mjaft i rëndësishëm në mesdhe? Është pika kyçe që lidh me Zeun me Adriatikun. Është ishulli më strategjik i rajonit. Prandaj gjithë paraardhësit e Perandorisë Osmane dhe se Perandoria Osmane, Italia, shtetet tjera, e kanë marrur me kohë saktuara ishullit e Sazanit dhe ishulli e Sazanit që ka marrë plot në vitin 1948 Enver Hoxha. Ishulli e Sazanit, ishulli i mbrojtjes strategjike të Shqipërisë nga sulmet aerodetare që vinë nga Mezeu dhe shtetet kufitare, bota e gjithë por i armatoset. Kur Trumpi ka ngrirë të gjithë bashkëpunimin ushtarak me shtetet anëtare të NATO-s në Europë, i ka ngrirë fare, në vend që zoti Rama të rrisi politikat e sigurisë dhe mbrojtjes kombëtare, lere që ushtrimi ka lënë pasi avion dhe helikopter ushtarak, dhe në ndërton në Tiranë qytetin e Muxhedinëve kërcënim i madh. Dhe në hap në Kuçov gjoja njësi taktike me 2 avion të furnizimit me ajër, pas një avion ushtarak, luftarak, apo jo. Na jep tani dhe hapësira toksore më strategjike të mbrojtjes vendit. A ka tradhti më të madhe ai që di që është siguria kombëtare? A ka? Shqipëria është e zhveshur komplet, ja është libri më dorë, ja ato e ke. Libri ka dalë tani, lexoj, shikoje. Libri 9. Shikoj kapitullin e 2. Shqipëria, pafësitë e Shqipërisë pas sigurisë dhe kombëtare. Është shifra, fakte, unë nuk merre me çfarë një çdo tjetri. Unë merrem vetëm me shifra, me komente, hyn në KB, shikoj ku është pozicioni i Shqipërisë në raporte me shtetet e tjera në Kombet e Bashkuara. Andeja shkoj në Bergj në Europë, ande vini një stat, Shqipëria, Afrika e Veriut, Edi Rama me qeverinë në qiell, populli luftën bukë,
gënjer dhe mashtron. Shikoni shifra zyrtare në çfarë gjendje është populli ndershëm, shtresat e mesme dhe të varfërohen për ditë, banda e shtuar një pasuri kombëtare. Mua më kanë kërcënuar dhe me vrasje. Le të vinë po deshën. Nuk kanë frikë asnjë unë. Më kanë thënë bile mos din mas dite. Më kanë thënë dhe mos pi kafe kafeneve. Sepse është mafia që ka eliminuar gjithmonë ata që duan atë dhe unë. Nuk kemi frikë. Bravo qoftë rinisë dhe ne do luftojmë bashkë me ta për çlimin e Shqipërisë në kjo tradhti kombëtare, të rikthejmë sovranitetin kombëtar, të përzojmë mafia në Sazani, mafia në Zvërnesi dhe kudo tjetër Izraelit vitet Edi Ramës që vate na u fal atje barkas në Izrael. Edi Rama nuk largohet do se nuk e në Beogradi, nuk e në Netanyahu, nuk e në Soros e Amerikës sotri. Sepse po të rëzohet Edi Rama, do i këtë gjitha këto tradhtira. Këto pasurie që ka vjedhur ata. Problemi shumë i thellë. Prandaj ai zvarritet dhe bën presion, nuk largohet. Kërkon një 972. Dhe do ta paguaj shumë keq. Zoti Limaj, a mendoni se Greqia është duke shfrytzuar këtë situatë në cilën gjendet aktualisht Shqipëria dhe si po e shfrytëzon nëse është duke shfrytzuar? Para 2 ditësh kryeministri i Greqisë deklaroi se të gjithë shqiptarët me shtetësi greke që kanë marrur janë 200.000. Janë 200.000 shqiptarë që jetojnë në Greqi, që kanë marrë shtetësi greke nga hallet e mëdha ekonomike që krijoi Berisha dhe Rama dhe Berisha, të cilët ndryshuan edhe fe, kupton apo jo? Të cilët i paguan Greqia dhe deklaroi të gjithë shqiptarët që janë minoritet në Greqi, që kanë shkuar të marrën pjesë protesta, qeveria greke do të paguaj ato ditë që kanë rënë punët zyrtare. Pra, në qoftë në vitin 1997, nga divizioni 8 i Këmbësorisë në Janin, 900 ushtarë me uniforma civile hynë në Shqipëri, dhe të nesme hyri zëvendësministri me periudhë dhe mua të mësu Shqileri, në 11 dhe masa i shpjegova kërcënimin për Shqipërinë, janë fotografitë e mëdha në krahun tim kolonel, që luftoja pa dhe unë tim se jeta ime ka qenë luftë jeta ime, bërë deklaratën tek Shqipëri për Turqinë, ku përdor ajo rrugë. Tani përdor një rrugë tjetër më parë. Vinë nga Greqia, shqiptarët e vërtet, jo me atë qëllim, por i afrohet, por tani të rrëzojnë Edi Ramën. Pra, bashkimi asaj popullsie shqiptare që Greqi, me këtë revolt të madhe popullore për shpëtimin e dheut, nuk është shpëtim o dialog. Është marrë e hapësirave të popësore dhe dretare që janë hequr Shqipërisë. Pra Shqipëria nuk është më 20.000 km2, dialog. Hiqe kilometra katror ka Sazani, hiqe zënës e tire fare, pra nuk është më 20.000, janë heqë kilometrat. Pra është problem dorë, mbrojtjes territorit Shqipërisë. Këtu problemador. Ka më shqiptar, musliman, a kështu. Jetojnë në Greqi, janë Turqi, Amerikë. Këtu problemi po shpërbëhet Shqipëria, po merren hapësirat toksor detar saja. Është shumë i thellë problem. Tanajorinia ka kuptuar që të rësunu të bish. Natyrisht, kjo bisedë që zhvilloj me juve është në vazhdimin, janë përfmet që i thente më të ashtra, pasky se më paran në emisionin Tolerancja Foku, Televizion Plus i kam traktuar më mekës, duke shpjeguar dhe duke parashikuar këto kërcënime, dhe në fund që thirrja e mime e madhe që kërkoha Vlorës, Vlora që hodhin në det Italin, Vlora duhet të hedhin det Edi Ramën. Është deklarat televizive. Populli i Vlorës dhe nga Vlora, unë ratë palë jam shqiptar, pas jam ronjatë, e filloi këtë revoltë dhe mori për masat e mëdha kombëtare. Mbi atë dheun nuk ka jetë. Vendin e shpëtojnë vetëm adhetarët patriot idealist.
ata që vinë pushtet për të vjedhur dhe për krimin e mafjes janë tradhtar të kombit çdo vend. Dua të tregoj diçka që është e mundur. Në vitin 1971, shefi shtatmadhërisë turke ishte Kenan Evreni, me origjinën nga Lugina e shkëlqyer e Pleshevës. Nga Selanik u shkoi në Istanbul dhe vazhdoi gjithë shkollat dhe mbriti shefi shtatmadhërisë turke Gjenerali me Katolik. Kushtetuta e Turkut kishte përcaktuar në numër 3 që nëse po qeveria kërcënon sigurinë kombëtare, do të hyjë shtabi i përgjithshëm. Kjo shpëtoi Turqinë. Dhe ai në mes të natës bëri grushtin e shpëtimit të shtetit dhe arrestoi gjithë qeverinë, gjithë këto partive dhe i çoi në ishull të Marmaras. Gjë e jashtëzakonshme dhe mas 9 muash u bën me referendum zgjedhje presidentit dhe populli turk e zgjodhi 2 herë president se shpëtoi Turqinë. Prandaj ky revolucion që ka filluar do përmbys të gjitha ligjet që janë bërë nga 92 deri tani. Politike, ekonomike, sociale, diplomatike, kushtarake, demokratik dhe ligjor për shpëtimin e vendit, vendosjen e barazisë para ligjit për gjithë shqiptarët dhe të rikthej dhe bijët e Shqipërisë që përzuri nga Shqipëria e Edi Rama me genocidin ekonomik. Pra, kërkesa jonë është kjo si komunitet tani, kjo punojmë. Rrëzimi i Edi Ramës. Kërkesa nga SPAK-u, heqja e imunitetit dhe rrësimetia. Krijimi qeverie teknike pa pjesëtarë të partie ose që ka qenë drejtues partie. Vetëm nga intelektual dhe kuadro me nivela kombëtare. Mas 6 muajsh referendum popullor, për ato që thash nga 92 deri më sot, për gjitha problemet politike, ekonomike, shoqërore. Referendumi popullor do vendos çfarë do bëhet. Mas referendum popullor që bie në masiviti zgjedhjet përgjithshme ku populli të vendosi kush do drejtojë vendin dhe shkurtimi i deputetëve nga 140 në 80 deputet sa që takojnë sipas popullsisë, heqja listave të mbyllura, vendosja i shtetit ligjor, arrestime masive, sekuestrimet e pasurive të gjitha atyre që nuk e justifikojnë si mas ardhurave që kanë me bordero. Dhe pensioni minimal 400.000 në muaj minimalja, që burimet do kthehet nafta, që po videt, do kthehen mineralet, që ka dhënë mafjes botërore dhe populli shqiptar nuk merr as lek. Pra, është bërë një program i detajuar me objekte dhe me shifra. Janë pasuri kolosale, që jo 400.000, po mund t'i vej 600.000 pension minimal. Djalo, shiku, ne nuk marrim nga nafta, nga gjithë minerat asnjë lloj leku. Asnjë lloj leku shqiptar. Mafja huaj me kryeministrin e Shqipërisë ka bërë marrëveshje të fshefta. Vend shumë i pasur, vendi më i vjedhur botë në raport me sipërfaqen dhe popullsinë. O Shqipëri dhe shqiptarë, të shpëtojmë atë dheun. Duke qenë se shteti shqiptar dhe populli shqiptar më ka arsimuar 16 vjet shkolla brenda dhe jashtë shtetit, jam shumë borxhli dhe më ka besuar detyra kyçe ajo luftë e jashtëzakonshme që bëm ne gjatë luftës së ftohtë, që është libri 8 imi, shikoje, lufta e ftohtë e Shqipëria 43-90, libri i 8, të cilat shmangëm çdo lloj befasie strategjike për kërcënimet politike dhe ushtarake që vinin nga shtetet objekt zbulimi, Jugosllavi, Greqi, Itali, Bashkimi Sovjetik dhe NATO, pra Amerika, na e bën vetë shqiptarët. Pra, ato që nuk realizuan dot shtetet kërcënuese për pushimin e Shqipërisë u dha Rama. U dha Sazanin që Italia ka patur dëshirë të jashtëzakonshme jetësore dhe pjesë të tjera, Greqisë po jep detin, Izraeli po më fara, pra kuptoni ato që nuk bëri tradhtare jashtëm, armiku jashtëm, na e bën tradhtarë të Shqipërisë me lekët tona. Pra ne paguajmë qeverinë me gjakun ton, jetojnë në qiell dhe aty që bërë armiku e bën këta i dhanë hapësira detare dhe toksorëve të huajve.
Armiku i brendshëm është më i rrezikshëm se armiku i jashtëm. E ka vërtetuar historia. Tani, të bësh analizë dhe komente të tilla duhet të jesh shumë studioz. Jo të kesh qenur. 9 librat e mia janë të gjitha në lidhje me sigurimin. Libri i parë ka qenur Bota shqiptare dhe sigurimi kombëtar, kur shkuta nga shteti dhe krijova Institutin e Politikave Sigurimi Kombëtar. Atë kishim lidhje shkrimtarëve që na e vodi Berisha. Dhe këtë libër e drejtoi drejtori jon Agolli. Shikoni në librat e mia, është vetëm para thënie. Dhe drejtori Agolli në atë provim libri ku ishte hajka intelektuale tha: nuk e njihja nga afër, po ky kur largua nga detyra filloi të botonte në gazetën Panorama tema të integrimit të botës shqiptare. Më bëri shumë përshtypje konceptet që kishte. Nuk kërkonte integrimin dhe bashkimin e botës shqiptare me tanke dhe me avion, po kërkonte integrimin e botës shqiptare me politika strategjike, zhvillimit dhe bashkëpunimit ekonomik, politik, diplomatik dhe shkallë heqja kufive pa tanke. Dhe ky libri ngjan një valle me vajzave, një vajzë poshtë kaput nga vallja, u prish gjithë vallja. Shikoni atë botuar të Agolli. Dhe kanë vazhduar librat me rresht, të gjitha këto libra. Dhe libri Lufta e ftohtë e Shqipëria, Baftari Akademiku më i madh i Kosovës e vlerëson libër fjalë pak dhe antologjia e vërtet e historisë të Shqipërisë, sepse është e mbështetur vetëm dokumenta arshivore dhe jam aktor nga viti 72 i kësaj lufte ftohtë. Ashtu siç jam një nga kryesorët në rrugtimin e integrimit formal të NATO-s, që ti je antar i NATO-s, duhet të jesh shtet demokratiko ligjor dhe të kesh ushtri. Ne jemi as demokratiko ligjor dhe nuk kemi as një avion dhe as një tak ushtarak. To i shpjegoj shkencërisht në libra. Zoti Lima, ju falenderoj që ishit në Agora News. Ju falenderoj shumë juve dhe puna që bëni juve është punë e madhe për të informuar popullin shqiptar për të vërtetat dramatike që kalon. Të dashur shikues, bashkë do shihemi në intervista të tjera, por mos harroni të bëni subscribe në kanalin tonë në YouTube.